Shpeshheri ndeshim në rrugë dhe madje as nuk i njohim. Nuk e dim aftësinë e tyre, apo talentin që kanë. Ky është Nikolini, përmes kësaj harte. Ai nuk tregon vetëm qytetet e Shqipërisë. Ja shmoti, ma me kenë mirë, a me kenë keqë. Si e japin televizor, e? Po, si e japin televizor. Një tjetër, pemën e krishtlindjeve me dhurata. Po, që pemë si vitit të ikë, shumë, me tona. Pemën si me dhurata, me shumë. Me dhurata, me tona. Bo. Këta persona me aftësi ndryshe, kryen edhe punime në grupë. Një rast është edhe ky punim që fillimisht bëhet me dru, më pas me djegje. Fas të cilën e përfundon saj mirë me Fationën. Un po neve nuk e ma patua ti punoj me djegë, un punoj me djegë, un jap. Un u jepim pse fëmijëve. Me bota pikturat në gjona. Në qendrën ditore Padre Antonio Boza, ndodhen tre laboratore pune për personat me aftësi ndryshe. Kemi vore se ka efekt mjaft të madh në integrimin e tyre social edhe shëndetësor, sepse këta vetë, si thash, nihen të dobishëm. Dhe ka një produkt që shpeshherë ka nivele jo të vogla artistike. Unë e kam këtë ndjeshmërinë artit e kam dhe mendoj se integrimi nëpërmjet artit është diçka që i shërben jo vetëm tyre, por edhe ne si shoqëri. Një pjesë e laboratorit është ndarë në dy, ku janë grupi gjinisë femërore dhe bëjmë punën me grep dhe qëndisje apo qepje. Të ba kështu çantë me grep, me ngjyrat zezë edhe të bardhë. Ju pëlqejnë ngjyrat dhe stilimi. Papuqe. Me ngjyra jetu i bo? Pa gjyra. Zbukojmë të ulinë, më komësu i dukatorët që kam të ofre, dunika. Ndërsa në pjesën tjetër janë grupi përzirë që bëjnë punimet të ndryshme. Mësuesja Dake Matia se rënë se kanë shumë dëshirë të angazhohen. Në përmjet terapisë okupacionale, angazhohen edhe bëjnë punimet ndryshme në përmjet të riciklimeve, në përmjet të punës dorës. Është diçka shumë interesante, që po jep edhe kënaqësi te këta persona. Këtë ju pëlqen shumë puna dorës, edhe tu ardhë shumë të jashtën, për shembull si vinë me i vizitu këta, edhe i blejnë, edhe me lekët e ty nuk ta knaqen se dalin edhe blejnë dëshirat e veta, që kanë dëshirë me i blejnë treg, edhe kështu që këta kanë dëshirë për me punu dhe për me fitu lekën. Kjo qendër ditore funksionon në kuadër të Kishës Katolike në Shqipëri. Një pjesë e këtyre personave kanë arritur që të punësohen edhe në fabrikat fasone të Shkodrës.